Jasir Asani do të transferohet tek AIK në muajin janar. Mes fushori me tipare sulmuese tregon për Euronews Albania, si ka qenë aventura e tij në superiore dhe arsye se pse zgjodhi pikërisht Suedin si destinacionin e radhës. Ndeshja mes Partizanit dhe Vllaznisë ishte e fundit për Jasir Asanin, i cili do të transferohet në Suedi tek AIK nga janari i ardhshëm. Në një prononcim për Euronews Albania, Asani tregon për aventurën e tij në Shqipëri gjatë këtyre dy sezoneve e gjysmë. U mendoj se ka qenë çiko ka marrë Partizani ka qenë një kampionat shumë i vështirë për mua. Këtu jam që di vite gjithë dhe besoj se e kemi arritur qëllimet tona. Qëllimet e mia ja kam arritur për Partizanin që ta nxjerrë kampion unë edhe bashkë me çunat. Që kemi qenë pas 26 viteve të asilish titullin në Tirana është shumë kënaqësi e madhe sepse Partizani gjithmonë ka vujt për një titull edhe besoj se tani Partizani do vazhdoj me titullet akoma për të fituar. Asani e pranon se kjo periudhë në futbolin shqiptar e ka ndihmuar që të rritet akoma dhe më shumë. Normal, më ka rritur shumë Partizani, familja e kuqëm gjithmonë ka qenë pranë meje, gjithmonë edhe kur kam qenë në poshtë edhe kur kam qenë lartë ngritur si futbolist edhe do të falenderoj gjithmonë klubin sepse gjithmonë ka qenë në mbështetjen time. Transferimi tek AIK ishte deri diku një surprizë, por vetë mes fushore me tipare sulmuese tregon se pse zgjodhi Suedin si destinacionin e tij. Unë kam pas shumë oferta, por më ka pëlqyer shumë AIK sepse më kanë folur shumë për klubin AIK, menaxheri e gjithë shokët që kam në Suedi më kanë folur shumë për klubin që është një klub shumë i madh, edhe me emër besoj se do arrij qëllimet e mia që të jem atje për muta e maksimumi e për klubin AIK. Se që dalim prapë kampion. U mendoj tani e bën hapin e duar për mua në Suedi, ke AIK, besoj se me ndihmën e Zotit, besoj se do shkoj shumë mirë atje dhe do jem maksimumin për AIK edhe pastaj do shohim dhe alëm kohës. Sa i përket mundësisë që të bashkohet me kombëtarin e Shqipërisë, Asani është i sinqertë dhe flet hapur. Gjithmonë e kam pritë ftesën kuqezi, por kam thonë gjithmonë që jam shqiptar nga Maqedonia dhe normal sepse tani mund të më thras edhe Maqedonia dhe Shqipëria, por unë kam dëshirën time që të luaj vetëm për Shqipërinë, me thonë sepse gjithmonë kam qenë i lumtur për Shqipërinë, edhe prandaj ndoshta që kam qenë këtu dy vite sa në Shqipëri dhe më ka ndihmuar shumë që të dua akoma më shumë Shqipërinë, por do e lëm kohës tani për ftesën.